por e thashë edhe një herë dhe po e përsëris. Nëse Kosova domethënë është ndëshku me mos pranim në Këshillin e Evropës, që mendoj ka qenë një mas ekstreme ndaj Kosovës, sepse pranimi në Këshillin e Evropës do të jepte impuls edhe dialogut edhe marrëveshjes orit. Unë mendoj me këtë pozicion, ose duhet të ndryshohet formati i dialogut, dinamika, metodologjia, ose ky dialog që 13 vite, unë mendoj që nuk po prodhon efektet e nuk po jep efekte. Po. Dhe nëse ne mas 13 viteve kemi përfunduar në çështjen e dinarit dhe kemi përfunduar në çështjen e murit mbi lumin Ibër, domethënë tregon që ne kemi mbet realisht në vend dhe nuk ka ndonjë progres në këtë dialog. Në anën tjetër, Serbia mund të dialogojë edhe 100 vite, sepse është pjesë e OKB-s, është pjesë e institucioneve ndërkombëtare dhe çdo prolongim ose çdo humbje e kohës asaj i konvenon, sepse mendon se kjo do ta vështirësoj konsolidimin e shtetësisë Kosovës në rrafshin ndërkombëtar, por edhe eventualisht ta prolongoj çështjen e integrimit në Serbisë. Përket Serbisë, ky qëndrim jo unanim i Bashkimit Evropian, pra disa vende të Bashkimit Evropian kanë një qëndrim jo pozitiv dhe nuk e shohin të gjitha me sy të mirë Kosovën, ashtu sikurse nuk u gëzuan të gjitha kur u shpall pavarësia. Ka të bëjë me faktin se janë disa vende të cilat kanë qëndrime dhe interesa të caktuara, apo këtu po ndikon lobimi i fortë që bën Serbia? Brenda pyetjes tënde mund të jenë një tri elemente. Një, o fillojnë nga fundit. Natyrisht që është lobingi i Serbisë, sepse Serbia në fundit është shtet që ka nga Kongresi i Berlinit, ka pas bonus edhe në avantazhe edhe në luftën e parë botërore, edhe në kohën e tij, se ka pas një prestigj për rrethana të luftës së ftohtë. Në anën e dytë, kemi edhe aliancat të vjetra kështu mes shteteve. Dhe elementi i tretë që ndoshta ne nuk e themi, po që unë e kam ndjerë vazhdimisht edhe gjatë studimeve jashtë, është problemi që edhe pse nuk thuhet në publik, në perëndim ekziston një lloj, si thosh, një lloj antipatie ndaj vendeve që kanë popullat shumicë muslimane, e kanë një lloj rezerve. Ju mund të thoni, o zotë u këshini, pse për e exagerani. Para me ndoni luftën në Kroaci dhe në Bosnë, janë vene fëqinje. Ndërko që masakrat në Bosnë janë maramentse, dhe më thonë janë të të mershme, në Kroaci nuk e kemi për masën e tilë, sepse venet evropiane, që nga një herë shpesh i quen qëfar është Evropa, Evropa është një union i veneve kristianë. Gjo që ka dhe të vërtetën, ata nuk janë atë shmendur për të thënë se ne e bëjmë këte edhe për atë, por unë mendoj që janë dallimet politike, kulturore dhe venet e rajonit, një pjesë, vene ortodokse, konsiderojnë që shqiptarët në shekullin 21 kanë fitus si shumë, dhe me thonë dy shtete. Ne mund të thëmë Kosovës multietnike, por ma monoetnike se Kosova s'ka, multietnike është Serbia, po jo Kosova. Dhe kjo, unë mendoj se këtu është raporti të rajonale, geopolitike, ndërkombëtar, dhe më thonë janë shumë faktor, ekonomik, politik, kulturor, dhe më thonë strategik, shumë që ka lidhët me këtë relacion.